Ushtria Serbe po mbron Serbet e Kosovës nga shteti i tyre dhe nga ata që po e mbështesin. Janë fjalet e Ministrit të Mbrojtjes në Serbi Miloš Vucevic. A i tha se po ndërmarin aktivitete në lidhje me mbrojtjën e vendit dhe se po punojt gjdo dit për ta bërë ushtrin më të fort. Ky është garantuesi e më i fort i siguris për vendin ton dhe pengesa më e fort për të gjitha ta që nuk kanë qëllime të mira nëse nuk do të kishim një ushtri si kjo që kemi sot, më besoni, Prishtina dhe ata që e mbrojnë, do të kishim bërve prime shumë të këqia ndaj nesh, vendit dhe populli tonë në Kosovë, u shpre Vucevic për rëtësën, por pa e përmendur se ushtria e ka të ndaluar të jafrojt kufirit të Kosovës. A i ka pretenduar se Serbia pas një kohet të gjatë ka arritur të këthi qështin e Kosovës në këshin e sigurimi të OKB-së, debatin e para për dinarin e cilësoj si një fitore për Beogradi.